Orët e fundit për Big Brother VIP Kosova 4. Gati të shpërthej në ekran. Çdo gja është e gati. Përgatitjet për Big Brother VIP Kosova 4, spektaklin më të madh dhe më të ndjekur televiziv në vend, po zhvillohen me ritme intensive. Sezoni i katërt, i shumëpritur nga publiku, premton emocione të forta, surpriza dhe energji të reja. Fotot më të fundit nga brenda shtëpisë zbulojnë një ambient plot ngjyra, krijimtari dhe stil modern, një hapësirë ku çdo detaj është menduar për të sjellë një eksperiencë unike. Kush do të jenë VIP-at që do të guxojnë të jetojnë nën syrin e madh vëzhgues? Cilat histori, lidhje dhe përplasje do të lindin brenda mureve të shtëpisë më të famshme në Kosovë? Një gjë është e sigurt, Big Brother VIP Kosova 4 po vjen shumë shpejt, dhe këtë sezon, spektakli do të jetë më i madh se kurrë.